Besimtarët e krishterë ortodoks apo kanë mbyllur javën e parë të periudhës së kreshmës. Të dielën e parë të kreshmëve, e cila quhet e ortodoksisë, kisha shenjë jep dy mesazhe shumë të rëndësishme. Mesazhi I parë ka lidhje me pjesën e ungjillit të sotëm dhe është ftesa. Zoti Krisht I fton njerëzit ta ndjekin në mbretërinë e tij, por edhe besimtarët duhet të ftojnë njëri tjetrin në besim. E diela është dita e Zotit dhe të gjithë duhet të falenderojnë Perëndin për të gjitha bekimet që I jep në jetën e çdo njeriu. Mesazhi I dytë janë ikonat e shenjta dhe rëndësia e tyre në adhurimin e krishterë ortodoks. Ikonat janë si një dritare midis tokës dhe qiellit, midis hyjnores dhe njerëzores. Ato krijojnë kushtet dhe një ambient të përshtatshëm për të lutur. Ikonat janë ungjill, të cilin mund ta lexojë edhe fëmijët që nuk dinë të lexojnë. Ato janë të lidhura ngushtë me mishërimin e Zotit Jezu Krisht. Besimi krishterë ortodoks dhe teologjia e kishës mëson se adhurimi përket vetëm Perëndisë Triadik, Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ndërsa hyjlindësen e tërë shenjtë dhe të gjithë shenjtorët të krishterët I nderojnë. Gjithashtu kisha nëpërmjet teologjisë I mëson besimtarët e saj se ikona më e rëndësishme nuk është ajo e bërë prej drurit dhe bojrë, por qenia njerëzore e krijuar sipas imazhit të Perëndisë. Çdo njeri është një ikonë e gjallë. Prandaj, edhe besimtarët I nderojnë dhe respektojnë ikonat e shenjtorëve, por në radhë të parë të krishterët ftohen të nderojnë ikonat e gjalla, të respektojnë të gjithë njerëzit pa dallim race, gjuhë, kombi apo feje.